Përshëndetje, takohemi sërish në intervistën e radhës dhe do të sillem tek ju sërish një personaj shumë interesant. Do të jemi në një lidhje në Skype me Irdi Lushin, sommelier. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Përshëndetje Irdi, faleminderit që jeni në dritare. Atëherë patjetër pyetja e parë që na kuriozon është profesioni i sommelierit. Çfarë karakteristikash duhet të ketë ky profesion? Tërë, unë besoj që puna e sommelierit është një nga profesionet më të bukura në botë dhe karakteristikat e sommelierit janë të shumta, por më e rëndësishmja është normalisht profesionalizmi si dhe klasi. Pra, një sommelier nuk është thjesht ajo që njerëzit besojnë që degustojnë verën apo një shitës i verës, ai është personi i cili është në kontakt me klientin gjithmonë dhe i cili edukon klientin për duke i dhënë informacione jo vetëm rreth verës, por edhe rreth pijeve të tjera edhe ushqimeve të ndryshme. Cili është raporti që kemi ne shqiptarët me verën? E njohim verën apo thjesht e konsumojmë me raste? Atëherë, mund të them që shqiptarët njohuritë rreth verës i kanë në zhvillim ose janë duke mësuar akoma më shumë se ç'dinin në disa vite më parë për mënyrën se si të zgjedhin një verë të mirë, se si ta përshtasin atë me ushqimin dhe normalisht edhe se si të konsumojnë verën. Por historinë për prodhimin e verës në Shqipëri është mjaft e lashtë që në kohën e antikitetit dhe prodhimet shqiptare kanë ardhur duke u rritur në cilësi vit pas viti dhe sot konkurrojnë mjaft mirë me vendet e mëdha prodhuese të verës siç janë edhe Italia, Franca, Spanja. Ju përmendët konkurimi dhe ajo që më vjen në mendje është pjesëmarrja juaj në panairin e verërave në Open Balkan, ku ne dhe u përfaqësuam me disa nga verërat tona më të mira. Pra mund të themi që Shqipëria ka arritur një nivel të konsiderueshëm përderisa arrin të marrë pjesë në panair dhe të prezantohet. Kishte shumë konkurrencë? Arritëm të merrnim ndonjë çmim? Atëherë në Open Balkan, panajiri i parë i llojit vetë që u zhvillua, ishte mjaft i rëndësishëm, pasi prezantoi produktet shqiptare, por jo vetëm, edhe produktet e gjithë shteteve të tjera fqinjit të Balkanit, dhe ku prodhuesit patën mundësi që të tregojnë produktet e tyre, por edhe që të marrin informacion në rreth produkteve që kanë fqinjit, si dhe të shkëmbejnë njohurimin disë njëri tjetrit. Shqipëria u besoi përfaqësua shumë mirë me më shumë se 10-15 kantina, mos gaboj, nga të gjithë trojet, se duke filluar nga veriu deri në jug. Dhe normalisht që morëm disa medalje në vera të ndryshme të bardha ose të kuqe, medalje silver, gold dhe bronze. Për sa i përket profesionit të sommelierit, cili është reagimi i parë që ti merr kur i thua një shqiptar që un jam sommelier? E njohin apo janë pak skeptik në fillim? Atëherë, si term nuk është shumë i njohur, mund të themi. Më pas kur i shpjegon termin, dakor, çdo njeri e kupton atë pjesë që po sommelieri është ai profesion që merret me degustimin e verës. Dhe pyetja që më bën shpesh është, shumë interesante, po duhet të jetë talent i lindur apo jo? Dhe e që u them gjithmonë është që jo, kjo është një profesion mjaft vështirë, do shumë stërvitje, duhet lexosh vazhdimisht shumë dhe un kam volume të tëra me libra mbi vreshtarinë, mbi prodhimin e verës, mbi kantina të ndryshme nga gjithë bota. Pra nuk është aq e lehtë sa duket dhe disa njerëz më mendojnë që është si një punë tallje kur ne thjesht fundim atë gotën e verës dhe shprehim ato aromat, por në fakt prapa asaj pamjes parë ka orë të tëra të studimi. Me që përmendët pjesën e librave të pafund që ke lexuar dhe që duhen lexuar. Sommelieri nuk është profesioni jot i parë, le të themi, mua më bëri shumë përshtypje, por përveç një diplome bachelor, ti ke dhe një diplomë në master në inxhinieri hidrokarburesh në Mosgaboj, pra ti je inxhinier nafte. Pse një kalim kaq i beft nga nafta, le të themi, tek vera? Po, atëherë, në fakt, trajnimin se sommelier unë e kam bërë përpara shkollës lartë, pra inxhinierisë.
Trajnimin sommelier e kam bërë që në moshën 18 vjeçare. Mbarova kursin me shoqatën e sommelierit shqiptare, ndërsa shkolla e lartë më duk interesante, në fakt u futa për inxhinier gjeolog, pra për studimin në tokës. Gjithmonë kjo do ishte e lidhur me profesionin e sommelierit, pasi dihet që vende të ndryshme të botës në toka ka një rëndësi jashtëzakonisht më të madhe për prodhimin e rushit që më pas du të kthehet në verë. Pra ke arritur ti ndërlidhesh shumë mirë të dyja, le të themi. Po. Ishte edhe diçka tjetër që mua më bëri përshtypje. Unë di që ju prej vitesh drejtoni një biznes familjar shumë suksesshëm, le të themi tashmë. Dhe dua të pyes, nuk ju shkoi ndonjëherë ndër mend, siç shikojmë edhe një pjesë shumë të madhe të shqiptarëve, jo vetëm prindrit e tu, por edhe ty që jeni një moshë relativisht të re që ta lë këtë vend edhe ta kërkoj fatin tim jashtë, çfarë ju mbajti këtu? Nuk më ka vajtur asnjëherë në mend që ta lë këtë vend të dal jashtë, për shkak se mua më pëlqen vendi im, më pëlqen puna që bëj dhe kam mjaft shpresa për të ardhmen, sidomos për fushën e sommelierisë dhe dreshtarisë në vend. Shqipëria ka një potencial të paparë, shumë herë më të madh se çdo vend tjetër i Ballkanit ose edhe se Italia dhe Franca. Jemi një vend që ka një nëntok mjaft pasur e cila ndryshon nga një qytet në tjetrin, për mos themi nga një kilometër në tjetër. Pra, ka një diversitet shumë madh të botës gjallë dhe mendoj që të jetë vërtet potencial botëror në të ardhmen për prodhimin e verave jashtëzakonisht cilësore, të cilat do të jenë shumë të rralla për tregun e jashtëm. Pra le të themi që nëse një i ri gjen atë që i përshtatet më mirë ose bën atë që do më tepër, ja del fare mirë edhe në Shqipëri. Nuk i shkon fare mendja për ti kur jashtë. Jo, i vetmi arsye që unë mund të lëviz jashtë mund të jetë për periudha të shkurtra kohore për të bërë disa trajnime, le të themi më profesionale për të rritur nga ana profesionale në fushën e sommelierisë, por për të ikur dhe për të jetuar jashtë nuk më ka vajtur në mendje. Mendoj që hapat e parë rreth suksesit i keni hedhur, sidomos nëse përmendim që ju keni fituar sommelierin e vitit në 2019-ën. Ishte e vështirë, ishte e fortë konkurenca, cilat ishin disa nga kriteret që ju vlerësuat? Atëherë, në fakt, konkursin e parë kombëtar e kam bërë në 2017-ën, ku fitova vendin e dytë, dhe i dyti ka qenë në 2019-ën, ku dola në vendin e parë, juria ishte mjaft e fortë dhe persona shumë të rëndësishëm, flasim për presidentin e shoqatës botërore të sommelierisë, zoti William Waters, ka qenë presidenti i shoqatës italiane të sommelierisë dhe kampion i sommelierisë botërore zoti Giuseppe Vaccarini, edhe profesor i sommelier Carmelo Sguandura. Ta ishin pjesë e jurisë, janë të gjithë idhuj të mi, le të themi, pasi janë figura jashtëzakonisht shumë të rëndësishme të sommelierisë botërore dhe normalisht që emocionet ishin të jashtëzakonshme. Por arrita të fitoj vendin e parë dhe tani mund të them, nuk shumë vetëm thën që urimi ka arritur pikun dhe fjalë arritë diçka, por le të themi që ky ishte thjesht hapi i parë. Tani jam akoma më i etur për të marrë pjesë në çdo konkurs të mundshëm ballkanik, për të rritur nga ana profesionale, për të fituar sa më shumë njohuri. Asnjëherë nuk mund të quhesh një sommelier i kompletuar, pasi bota e sommelierisë dhe verës është në ndryshim vazhdueshëm, ndryshon çdo vit. Nuk është si profesionet e tjera ku ti merr një njohuri bazë dhe ato mund të përdoren gjatë gjithë jetës. Un kam edhe një pyetje të fundit. Nëse do i përshkruanim shqiptarët me një verë, cila do të ishte ajo dhe pse pikërisht kjo? Atëherë, në qofë se dhe përshkonim shqiptarët, unë do të thoja që dhe ishte një verë mjaft me një tanicitet shumë të lartë, një ngjyrë shumë të theksuar edhe një fuqi alkolike të lartë. Kjo për shkak se këto lloj verash në fillim janë pak agresive, mund të themi, dhe deri ose pak këmshme për klientin e zakonshëm për të konsumuar, por ato kanë potencialin më të madh për të rritur
për të arritur cilësi maksimale, flasim për periudha 10-15 vjeçare apo më shumë. Njëjtën gjë vëre edhe me shqiptarët, të cilët për momentin nuk janë akoma në atë nivelin e duhur të kulturës verës, por kanë potencial për të studiuar dhe për të zhvilluar. Mbas disa vitesh do arrim të bëhemi edhe ne si kjo vera, kaq e mirë që sa më shumë vite kalojnë, më shumë përmirësohet thua? Jo çdo verë, duhet kemi parasysh që jo çdo verë mund të përmirësohet dhe të vjetërohet, por disa janë të rralla ato të cilat arrin që të jetojnë për dekada ose ndonjëherë edhe për shekuj. Dhe besoj që nëse krahasojmë popullin shqiptar, është pikërisht një verë e tillë. Unë të falenderoj shumë, ishte vërtet shumë kënaqësi. Është dhe një fushë që siç edhe ju e thatë e njohim pak, nuk është se e njohim shumë, kështu që është gjithmonë mirë të kemi informacione më tepër për këtë pjesë. Faleminderit që ishe në Dritare TV. Kjo ishte edhe intervista e radhës, do të shihemi sërish në një intervistë tjetër me një personazh sërish shumë interesant.